Sa, sa po është e lodhshme kjo punë që e bën ti, që i maron qëto? A i bën me me qef? Ja, me qef i bëj. Po. Ja, s'i lëshoj kurrë pi dorës, a s'ë mërzitet kurrë puna dorës. S'mërzitet. Po. E kur këto tesha kujna ja ki maru, cilat pi nipave? Valla ju kom maru djemve të mesës. Mi ka bo tre niç. O, mashallah. Pes abërtesa i ka pas. Ka një s'un i ka majt. Tre i ka majt. Po. Ja ka falë zoti tre djem, edhe ja kom bo për qef. E a ka pas rast që dikush ja u ka pa mesave ose nipave tu, edhe ka lyp për me, me i maru ti me i shit? E jo, jo se E është, janë shumë vena dugonje të qelne, fill me tesha kombëtare, nuk vinë shpi me lyp, ty konë shkojnë dugonjë. Po. I shohin, më shohin ty punu, i hidhen, i më hidhen, shkon dugonjë. Po, nuk vjen kush me thanë marami, se po, ja maraj. Sa kohë të merr për me maru? Pa i vallahi unë pa maroj kadale. Po. Unë maroj kadale. Sa, afërsisht sa kohë? Ma shkurt, një par tesha dhetë ditë i bëj me. Dhetë, a ne, s'po punojshe kadale. Me papuqe e me krejt i bëj një par tesha për dhetë ditë. A ne, punë e shpejt koka, unë menova që po thu një muj ose... Ja, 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 dhetë ditë, dy javë, ma tepër s'bëj, dhetë ditë, dy javë. Po, e këto sa kohë të morën me maru, ka dy javë gjithsecila. Po, gjithsecila ka dy javë. A i ka pa mesa hala këto? A i ka pa ajo mesa hala teshat që ja ki marrë? Veç mi ka pa qështu. Hala s'ja u ka veshë në trup? Ja, ja, hala s'ardh prej Zvicrës, a janë Zvicër, po. a janë Zvicër, Nona vetë ka shku në Gjermani, do me shku në Zvicër, i thash merri, tha jemi me veç me çantat krahit. Qashtu, qashtu. Hajt u dha marë. Loke, a na bën neve hallall e faleminderit po, shumë. Po, tashti këtyne teshve ju blej edhe plisët. Plisat ja u blen? Po, ju blej. Po. Ata i blej, po, për qef, pa du m'ju dhonë për qef, ju blej e ja jap. Po. Një mesë jemja e re e djalit, është, i ka thonë djalë. Ja kum maru, ja kum dhanë me veti. A i pëlqyn? Me, oh, a i pëlqyn. Këto janë tesha që s'duhet me u harru asnjë brez që vjen. Edhe... Rrallë vishen, po për qef. Normal. Për qef. Kjo traditë që... Një foto me ba me ta, e ka që disa. Qashtë. Edhe këto qeret, tashti qeret. Qa ki këto? Oh, ça kom këto. O, sa të bukra. Apo ka kësi lomsha i kem thonë përpara për me ble, këto pejna që janë, qysh i po, thoni? Po, po, pejna. Po. Ka gjasi vështirë me ble. A, s'po ka qysh ka pas përpara? Qysh pa kam qef. Ja, ja, s'është vojnica mirë me dalë puna. Vojnica, ha, që ma qitën me. Vojnica nuk është e mirë, që këto të leshta. Këto të leshta që shën i kam vesh përpara. Po, ki maru çarapa e ki ma thëmijën. Po. Ki maru çarapa, ki ma burrin. Edhe përpara jonë konë ma tojen këto që e lidhshe. Po, dhe tojen. Qashtu, për mos me të dodhë për Komes. Që këto për beba, ku na t'i lejnë fëmi, i kom ba për qika. Këto i ki rezervë, këto hala kërkujna nuk ja ki maru? Këto i kam për djem. Jo, mi ka shit qika në Gjermani ka 10 euro një parë. Ka 10 euro t'i ka shit një parë? Edhe shumë ka shit. U, a një sa mirë pas ka fituar. Eh, po, po, këtu kur jom ardhë kum gjetë pak, gjenë, pak vetë. Kur je ardhë këtu nuse? Këtu. Atje te, atje te baba, sa, sa anëtar jeni konë? Te baba jemi konë 30 vetë. Po, e te burri? Te burri unë e 4 vetë jam ardhë. A një ata qiti ma mirë a ma keq? A ma mirë a ma keq ke? Ja, valla ma keq këtu jam ardhë. Ma mirë në kallaballak. Ma mirë në kallaballak. Ma lezet, ma sheret. Po, a se sa, se sa, e ma pak. Anja, mujte mu ambientu, se tash kur shkojshe po. te baba dhe i shishe plot aty. O... Sha me bo? Po. Sha me bo? Mashallah ti fmit i paske bo shumë. E ka pas shpia pak. Ka pas qenë pak. Tash a. kon katuni i madh, Po. tash a jeshu katuni, shpijet e mira. Tanë këto shpijet mira gjenë kërkon, Po, qashtu. gjenë kërkon më i nanë për Tash nëpër shumicën e fshatnave shumë pak njerëz ka. Krejt janë dalë nëpër qytete ose jashtë Kosove. O, mi pa, mi pa shpijet e djemit mi, thush stambela janë, a shka janë, a borët, vezvese bëhosh. Jashta, që ky djali ka, a di ma dobt, edhe djali madh, se djali madh nuk më ka ba thmi. Mas 55 vjete, njësja, djali më ka bo një djalë, e njësja, njësja mas 50 vjete. Djali 50 vjet, njësja 50, djali 55, njësja 50 vjeç. Ja u ka falë Zoti një Ju ka falë Zoti një djalë, gëzim i e madh, kanë, sukur trazan e kanë. Po dofka ata me, që thonë me këqyrë si syt. U, me të kalzu qetërën. Kur një një pas kur një mes durë të mija se kanë prek me shëplakë. As njëni. As njonin. Ata në kum rreh tri herë. E pse? Vike lujke me ma festemin. Jo, be, unë s'muj me dalë kër shtrut gruja plak me ngajt mas ma fesit. Thupën e fisk, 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 fisk. Kur erdh njësja, tha, njohën, vija, vija, kishe bo djalin. Ashu, djali me ta. Ashu, edhe i herë në artë unë, në më hift në dorë. Ma shumë, ma shumë ka me bo, po pak i kum bo. Ja, ja, se fëmija Pa tash me qashtu rritet. Mas mi thonë atina, pak i kum baj, E merr malin që thonë. ma kur. Edhe i herë ardhë ka lujt me mu, edhe i herë ja dy thupra. A menon që ka njëherë fëmijë duhet jo me i me Po një herë, tash vonë, mas e arrit se i lazrun, tonë të i lazru, tonë të mbajtë shuplak dorës. Një herë. Ma të boni, o zot, unë në bërë në rije të najtë, o zot, o zot, o zot, o zot, po ka i shia kish në një. O, së në zinshna. Edhe shkoja ja punë. Ai kojshia ju kish kallzu. O, Kish thonë veç, më ka ardhë keq shumë, me dale me zonë e me rreh unë, se shaj ka bo gjyshë saj. Po fëmija, fëmija është edhe smunesh që s'ki çka mi bo. Loke, na të falenderojmë shumë që ndove ku me neve, e paq shnetën edhe tëna të mirat. E u pofshim për të mira opet. Të mirët ju gjetshin. Faleminderit shumë për teje.